Një marrëdhënie e mrekullueshme. Dhe rezultatet janë të mira kur janë këto marrëdhënie të mrekullueshme. Dhe ato dijen se si kanë qenë. Edhe dijen. Të shohim edhe një foto tjetër me kanë një kështu në një kujtohet një anekdotë, një rol që ishte i vështirë që keni përsëritur një pjesë shumë herë, që duhesh në një situatë, ku diun, shi në gjë nga këto të veçanta. Ja, ose në një film që ka qenë realisti i vështirë. Po me Kadriun kemi dhënë prodhërusht. Ka qenë një çfaqe regjisori Mjellaki Luarasit. Pjesa ishte Figaredo. Ezopi, ju e dini nga ashtu, një bit 300-360 shfaqe janë dhe në gjithë Shqiprinë. Po. Një shfaqe se ishe me pak personaje. Keni ulltuar në përgjithë Shqiprinë? Po, në të gjithë Shqiprinë dhe në qytetet vogla kemi qenë. Më kujtohet njerë në Shkodër, unë ishe me temperaturë shumë të lartë, dhe ta anullojmë të me, dhe jo, i thashun, që do në ishe shqit biletat. Unë nuk dhiva me pajamet atere me 39-20. Jo, do të bëjmë. Edhe fillova shfaqja në unë dhe kam një moment aty, si që më pusë një dorën, vjen ka driu, ashu, i bia një gjuë, një në putone, dhe më pusë në balë, mu dojë në buzo, tha. Si, kështë një se temperatura, tha. Wow. Edhe që aty, nuk e kam parë në njerë ka driu, aty aftë, i më bushë si të melotë. Të shqetsuar, e? Dhe me thënë, po. Tha, pa, që bënda, do bësh e madhe, më tha mua, pasioni jotë, tha, që lujten me këtë temperaturë, i donë dhe aktorët që duën teatrën, që janë me shpirt, me thënë, janë përkushtuar, i që monde. E kështu që këto marrëdhënie janë të mërë. Besoj që në qytetet e vogla do ishte një ngjarje e madhe shumë. Ngjarje e madhe shumë, se kishte një dekor shumë praktik, një dekor vetëm kishe nga, ishte në devoli, shumë elegant, me thënë, kishe një vëndje në skenë që kujton dhe antikitetin me lëvizje të gjera, të bukra, elegant të Mjellaki Luarasit. Po kjo ndarja dashurisë, e kemi pyetur gjithmonë, po midis filmit dhe teatrit, si ka qenë ke Margarita Xhepa? Po të sigurisht është ndarja teatrit, me filmin ka një çik ndryshim. Filmi ka gjuhën e vetë, ka... Nuk diskutajt. Ka gjinë e vetë, me thamë drejtën. Është... E ke kamerën këtu afer, do t'jesht sa më iftjesht, sa më qetë, sa më... Kuse teatrin do t'a qosh zërin, se është rada 22 do t'a qosh dhe më lartë. Po, në të kushtë. Shdo gjë është pak ma e zmadhuar. Po ka vështërsi teatrit si do fillosh rolin, ta zhvillosh dhe mbarosh. Kurse filmi është më i thjeshtë sepse e gjiron tash i 2 minuta, më vonë gjiron më është më praktik, më nuk të lodh kaq shumë, se sa teatri do rrish një orë gjysë, 2 orë, 2 orë gjysë, Hamleti ka qenë 3 orë atëre. Uf, ju keni dashuruar më shumë rolet tuaja në teatr apo në film, apo se keni bërë në njërë të ndarje? Ja, të dyja një lloj. Të dyja një lloj. Të dyja një lloj, pa. Dhe mendja e madhe ke njëra dhe ke tjetra. Unë i dua të dyja, dhe filmi dhe teatrin shumë. Dhe ke i...